O, hajde mirë se ardhët bre! Bere që të tone që kemi. Bere që të tona. Me dhime tone. Me flija, me pite, me tërshi. Bravo Milo! Hajdi në sofrën ta që e me shtruhe. Ku janë dhe në kroqi? Mirë se ardhe. I lirë respekt janë se nga dhe ti janë nga zhru shumë. Dhe pasaj mirë, si zakonisht do vit aktiv. Dhe dhe policia Kosovës. Prita s'kan kusha bre. Ta shpishtrojmë sofët i bëjmë rreth. Hajde dizajnin e sofrës bëma. Për të 12 vit, për 12 radhë, që të festojmë së bashku Qili Festën si vjetë, që ishte Agrofest e nisëm si festivali i Shpecit. Por ne në fakt nuk erdhëm këtu për të festu vetëm për prodhimet bujqësore. Sot festojmë për fermerin Krushan, sot festojmë për fermeret e zonës dhe gjithashtu nderojmë të gjithë ata e ato që ndër vite dekada u rritën, u ngritën, ndikuan, ndihmuan që Kosova të jetë këtu ku është e lirë. Këta fëmijë që sot i kemi gjithëndej, që ne janë bërë mërgjimtarë për shkak të mos pasjes së levërdis, janë sot prapë me ne. Andaj për secilin veç e veç, një falenderim shumë të përzemër. Njerëzit mbjellin pranverë, punojnë gjatë gjithë verës dhe vjeshtën e presin me angë. E ne sot e patëm një ditë pak të vështirë, pas dite u freguam gjithë i kishim sytë nga qele, mos për në bje breshë, por falë Zotit nuk ranë. Sot pra i vlerësojmë gjithë ata, i vlerësojmë ata njerë që investojnë parat e familjes, punën e tyre dhe muajt e tërë me mund, pa ditur se në fund do të shpërblehet tregu i tyre, tregtimi i prodhimeve, apo se do të godas natyra. Para 12 vitësh e filluam me festivalin e Shpecit. Pastaj erdhi Agrofesta e sot është Qili Fest. Qill nga anglishtja me u knaq pak me qenë ma të trit happy, po dhe Qili djeks. Pak ma djeks sepse boll jeta po na shkon djeks. Nuk po na ndihmojnë ata që duhet. Qeveria e ministria që fatkeqësisht as këtë vit nuk po duket interesante kjo. E mos na vini veç për vota, se votat i kemi na gjithmonë këtu. Emri ka ndryshuar, por një gjë nuk ka ndryshuar. Fermeri vazhdon të jetë këtu, në tokë, në shi, në vatë, në të ftoftë, në punë. Dhe sot, po e them hapur, fermeri asnjëherë e as sot nuk kërkon mëshirë, por kërkon kushte për të punuar, që nga fidani e deri tek tregu. Kur i shihni këta speca të mirë, të bukur, të shishëm, të lezetshëm, e ç'është do të më thonë që të sa. Nuk është vetëm një prodhim, po brapa atyre specave është vërtet një histori e gjatë, me mund, me fëmijë në përkëmbë, që nënat i marrin me vete, baballarët të ngrihen që nga mëngjesi i hershëm, vetëm e vetëm që ju në Krush e në tërë Kosovën të keni çfarë të hani. Pra, fara, fidani, toka, uji, puna, plerat, mbrojtja e bimëve, nafta, mekanizmi,
vjelja, transporti dhe në fund tregu, i cili nuk ekziston gjekundi. Një zinxhir i tërë i rreziqeve dhe punëve. Sot këtu ka shumë për t'i falenderuar, duke u nis nga kryetari i komunës zoti Ismail Latifi, që edhe këtë vit është me ne, edhe përkundër që sot e kanë përcjell në shtëpinë e fundit nusën e Xhaxhait Jugoslime në emër të Trushës publikisht. Faleminderit edhe gjithë juve fermerëve që jeni pjesë e organizimit, në veçanti sot Korrehan Katum edhe ferma Iliri që bashkë me djemt e vet e kanë bërë që kjo çfarë po shihni këtu të jetë më mirë. Faleminderit të gjithëve që janë pjesë e kësaj për vite. Në veçanti për të rinjt dua ta them një mesazh. Mos e shikoni vetëm tokën si një arë që ju ka lënë baba, nana, trashëgim. Por tokën llogariteni një kapital. Shkollohuni, mësoni, me teknologjitë dhe me punën, tokën bëjeni një biznes modern. Krijoni të ardhura, krijoni vende pune, krijoni një të ardhme këtu në vendin tuaj, sepse toka asnjëherë nuk jetërsohet. Është këtu gjersa e ka krijuar veti i madh i Zot. Ulu. A daj live, a? Rëgja pas ka qenë live.